Të dashur fëmijë, ju përshëndes në këtë ditë të ngrohtë pranvere ku diellin, sërimat e zogjve, ardhjën e dallëndyshëve dhe luzimin e luleve jemi duke i shijuar nga dritaret dhe balkonet tona. Unë ju ftoj në një udhtim imagjinar me librin Mini Guida e Tiranës, e kryeqytetit tonë të dashur që këtë vit ka mbushur 100 vjeç. Kjo Mini Guida çel serinë e udhërrëfyesve të ndërtuar posaçërisht për fëmijët që ata të njohin qytetet shqiptare. Dhe në fakt libri ka brenda legjenda, histori dhe i tregon dhe i udhëheq fëmijët për të parë objektet më të bukura, qoftë natyrore, qoftë të trashëgimisë tonë kulturore. E pra, unë sot isha duke menduar se të gjithë fëmijët që jetojnë në Tiranë, me siguri do të kishin mbushur sot parkun e liçenit artificial, lulishten rinia, do të kishin mbushur plot rrugën tek Alaja e Tiranës, pazarin e ri, dhe sigurisht, me siguri do kishin shkuar dhe te balkoni i Tiranës që është mali i Dajtit. Ja që nuk e kemi këtë mundësi. Ndaj, le ta bëjmë udhtimin ton imagjinar nëpërmjet këtij libri. Unë do të lexoj pak nga libri, për shumë nga hyrja. Tirana është qyteti i diellit, e vendosur mes malit të Dajtit dhe detit Adriatik, rrethohet nga një kuror kodrash të gjelbra 100 metra mbi nivelin e detit. Dielli ndriçon thuajse 300 ditë rrugët dhe ndërtesat e qytetit. Tirana duket sikur i jep jetë gjithë vendit. Tirana quhet një qytet relativisht i ri në Europë, me një histori jo më shumë se 400 vjeçare. Unë jam një nga 1 milion banorët që ka ajo. Ja pra, edhe ilustrimi për Tiranën. Le të kalojmë tek themelimi i Tiranës nga Sulejman Pash Bargjini. Qyteti i Tiranës u themelua në vitin 1614. Në kohën e perandorisë osmane nga Sulejman Pash Bargjini, isa po kthyer nga Stambolli, Sulejman Pasha po shëtiste me kal bashkë me disa shoqërues në zonat që kishte marrë në zotrim. Ai u mahnit nga fusha që i u hap sa po zbriti kodrat e saukut dhe thuajse në mes të saj, buzi një përroi ndaloi në një vend që ngjante si prall. Disa pemë shekullore bënin hije në të cilën që ulur një plak e moçme. Po aty, burimi me ujë të kulluar dhe të ftohtë gurgullonte në cicërimat e zogjve. Fusha rrethe rrotull ishte rrethuar nga kodra të bukura, ndërsa mbi kurorën e pemëve lartoi mali i Dajtit. Sulejman Pasha ndaloi, foli me plakën, piu ujë në burim dhe u tha shoqëruesve të tij se aty ai do të ndërtonte një stacion për udhëtarët. Po atë vit ai ndërtoi një xhami, një furbuke dhe një hamam. Udhëtarët që kalonin aty ndalonin dhe pinin ujë, laheshin në hamam, faleshin në xhami dhe hanin bukën që e merrnin te furra aty pranë. Këto tri godina publike dhe burimi në të cilin u ndërtua një çezë u bën fillesat e një qyteti të ri. Ndërkaq, emri Tiranës ka disa legjenda dhe njëra prej tyre është që kur Sulejman Pasha takoi plakën ke burimi e pyeti: si quhet ky vend? Plaka në fakt nuk e dëgjoi dhe kujtoi se ai e pyeti çfarë e duke bërë. Dhe i tha: "Po tir an, pra po tjerë. Fije pa mbuku apo më ndafshi." Atëherë Sulejman Pasha mendoi se ajo i tha Tiran dhe tha: "Po, ky vend do të quhet Tiran." Më pas do të vazhdoj në këtë libër histori të tjera për Tiranën, derisa të arrim te Guida, e cila ju shoqëron ju në muze, në galeri e në vende të tjera të mrekullueshme. Gjithashtu, në fund të librit ka dhe kuriozitete, ja për shembull, kuzhina tiranëse, tava e dheut e famshme që ne mund të lëpim gishtat, dhe të fund fare, përfundon me Tirana është qyteti i së ardhmes të shqiptarve. Një qytet ku e shkuar dhe ardhmë janë gjizën bashkë drejt një shekulli të ri, si krye qytet. Të dashur fëmi, ky libër kaq i bukur është shkruar nga gazetari më i njohur Blendi Fevziu, i cili ja ka kushtuar vajzës së tij
Alice, si dhe të gjithë juve. Po kështu është ilustruar me këto ilustrime të mrekullueshme nga një piktore e talentuar e librave për fëmijë, Semela Mero. Të dashur fëmijë, unë uroj t'i kaloni në mënyrë margëtuese këto ditë brenda bashkë me njerëzit tuaj të dashur të familjes.